Të dielën e dy të kreshmëve, kisha e shenjtë sill në vëmendjen e besimtarit mbrekullinë e shërimit të një të paralizuari nga Zoti Krisht. Kjo ditë u jep të krishterëve disa mesazhe shumë të rëndësishme, të cilat tingëllojnë aktuale dhe sot. Të gjithë besimtarët ftohen të ruajnë besimin në Zot, me sigurinë që ai, mjeku i shpirtrave dhe i trupave, të ketë besimin e të paralizuarit që bëri gjithçka që ishte e mundur, vetëm e vetëm të takonte Zotin, sepse ishte i bindur se vetëm ai mund ta shëronte. Kundërshtimet të ndryshme nga deformusi e besimit të krishterëve. Të gjithë besimtarët ftohen të bëhen bijë të Perëndisë, duke ju larguar mëkatit. Shumë njerëz mendojnë se mëkati, edhe kur bëjnë ndonjë vepër të keqe ose kur shkelin ndonjë nga porositë e Perëndisë, por mëkat është edhe shfrytëzimi i pjesëshëm i potencialit të njeriu. Mëkat është edhe kur nuk bëjmë diçka që duhet të bëjmë. Lutjet e kishës sot e gjithmonë janë për të gjithë popujt që Perëndia ta ruajë e ta mbrojë nga çdo e keqe dhe sëmundje. Gjithashtu, sot besimtarët ortodoks kremtojnë kujtimin e Shën Grigor Palamati. I paisu me njohuri të thella teologjike, Shën Gjorgji mëson se njeriu nuk duhet të njohë esencën e Perëndisë, por mund të njohë energjinë dhe veprimet e tij. Duke njohur energjinë e Perëndisë, njeriu mund të bashkohet dhe ndriçohet nga drita e pakujtuar e Perëndisë. Nuk është ndriçim thjesht etik apo moral, është një transformim rënjësor i cili ka si destinacion hynëzimin e qenjes njerëzore. Për këtë arsye, kisha e kujton këtë personalitet të lartë të spiritualitetit ortodoks të dielën e dy të kreshmëve, meqense kreshma është një periudhë për kushtimin në lutje dhe në përpjekjen e besimtarit në rrugën e hyzimit në mësimet e Shën Grigorit, që përbën një udhëzues shumë të rëndësishëm të çdo besimtari. Kreshëm të mbar dhe të bekuar ishte mesazhi që u dha sot.